Ну что? Să apie stare și nu știu? Ce aștia așa. Я со шлими, я шлими, я жду фильм, я со вами. Пара, че ли не мочи, не после, че ли не жду. Кто? Са? Мало до натиги, не аж, кто си пробил? Мари. Είναι φιλμόν και στην εσόκο μου. Ξέρετε τι κάνω την Ιταλία. Μόνο κάτι θα βλέπει το ελεμένι το Μασκουά. Βίδε δεν θα την δέρετε. Δε να πω ίδια βάζα. Δεν είναι πάρα, δεν πατώ μετά, θα ήθελα μια πολιθεία, δεν θα ήθελα να το μαθήμα. Ντερκό και ο Ισικόν μύρνα ήθελα και δύο φαινόμενο. Λέρα, δεν ντερκό, τεντώ ότι έχει μάσκα. Να το πω εστίον. Βάζει με φόρτσα δε, δίπου δε, ό, με πιέθανε αυτοματικό τα ξούες, σαν να πιέθανε κάπου το διάθετο του σάι. Δεν πάει καστικό δε, μπάσα νέα, δούμε ουλίδο πει ούτσο μαγιούμε τη δίχτυ. Ούτσο μαγιούμε τη δίχτυ να το πω και δούμε νέα, τα έδανε η γάτσα
që natyral nga fjetë përëmës. Ty tre minuta në këtu bërë edhe nga të shtratë nga Arëm edhe nga i shtrajti, nuk shikojnë më dohtë. Nuk, asë një nuk shikojnë. Në këtu ala qëllon me bërëshja automatike, e pa që ne dorëm gjithë nga mëma, edhe ikën. Sa ishte orë? Ora ishte 4. Në orën 4 e 6 minuta, në orën 4 e 6 minuta mora se dhe u të omë, në orën 4 e mora policin, për 3 minuta e policin erdi, bëri qyrien dhere tani pare. Ata sa vim goditën me arma, bëjo? Po, po. Edhe ikën, pasën e edhe policin e bëri qyrien. Asin gjë. Asin gjë? Asin gjë, absurd në shasin gjë. Edhe kjo më befason sepse po të ishim për të vjedhur, do të thoshin lekë qa ke. Nuk kam si të shprehë. Më shfarë me në rritinë? Unë në telekom, në telekom në Vlorës. Në që pozicionit? Teknik. Pa, jetoni, sa banor jetoni në këtë shpi? Vetë mund banor të kësh. Ndërpo që jetoni me të tjerë, me glesën? Jo, glesën janë të lërgur janë në Amerikës. Vetë mund banor. Në të pasur që nuk nuk mund të them për asgjë, nuk mund të them dot, sepse konflikte personale s'kam. Kështu që të akuzoj se të them të më shkoj mendja për një gjë që aktivitet privat ke? Jo, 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 jo asgjë. Kush më thotë që në nga ana juaj ose pak nga ajo çfarë sa policia mund të bëjë? Nuk e di. Policia bëri këshillën e vendit ngjarjes, mori gëzoja të bëri të gjitha ato matjet këtu dhe poshtë në katin e parë dhe në magazinë. Tani, ata dhe se nëse me ekspert ase fushës. Në kanë në mërë edhe shenë? Po, edhe shenë në kanë. Shenë në kanë albumë para. Sa të vëllit. Në këtë vilë 4-4 që banoj dhe të tja? Jo, vetë më banoj. Vetëm ti. Janë poshë. Janë poshë. 2-3 katër të tjera, 1 katër është magazin, 2 katër të tjera në Bosch. Së janë, janë vëzit jashtë, së janë. Prej, një qëtë vidësh. Ndodhem në banesën, ku rrethorës 4 të mëngjesit një gjarje e rëndë shënuar këtu në lagjen Isa Boletini. Personat armatosur dhe me maskë kanë hyrë në këtë banesë si personat të policisë dhe më pas kanë hapur zjarë brënda në këtë banesë ku jetonin disa persona. Ndërkohë që policia kanë mbritur pak momente më vonë dhe ende po punohet në lidhje me këtë grabitje, nëse mund të themi. Pasi kanë helmuar qenin e shtëpisë, ata janë futur brënda dhe më njëherë kanë komunikuar me një vajzë e cila ka tentuar që të debatoj me ta, por këtë fundit kanë thënë se jemi policia dhe duhet të hapni dyert e më pas kanë goditur me Kalashnikov drejt në shtëpi. Ti ka ndezur jashtë, ti ka ndezur në shtëpi.